Mundësia pa folur pak. Kaq banale është historia e emërimeve në policinë e shtetit, kaq banale, do të thonë tregon një provë makabër besnikërie dhe zeli dhe katapultohesh kështu? Tani, kush mendon që është ndryshe kjo histori, besoj ose gjenje veten ose është i mashtruar nga patronazhistët e Tiranës. Por në fakt, edhe rasti që unë kam denoncuar ditën mbrëmje, të Wilson Balës, i cili ka drejtuar operacionin kriminal dhe banditesk, të rëmbimit të presidentit të Partisë Lirisë, Ilir Meta, në shkelje të ligjit, të kushtetutës, të konventës europiane të drejtave të njeriut, dhe që tani është rritur i pari në listën e konkurrentëve për drejtor policie, dhe me shumë gjasa, si pas burimeve shumë të besueshme, do të emërohet në drejtorinë e policisë të Tiranës, tregon edhe një herë se kush e drejton sot policinë, se si bëhen sot emërimet, pra sa më shumë patronazhist jesh, sa më militant partije ti jesh, sa më shumë të kesh shkelur ligjin, sa më të forta të kesh lidhjet me trafikun e drogës, sa më të forta të kesh lidhje me bandat, dhe besoj të gjithë e dim në Shkodër lidhjet e Wilson Balës me bandat e Shkodrës. Pra ka një histori kjo punë? Po pa diskutim, tani, Wilson Bala, cilën unë kam denoncuar dje, është nga shtoj i Shkodrës. Po. Dhe të gjithë në Shkodrë e din se kush band mbështet Edi Rama. E kuptoj. Të gjithë e din që Wilson Bala ka një të afër me të vetë në shërbimin informativ të shtetit. Të gjithë e din që Wilson Bala është i dyshuar për dekonspirimin e aksionet policisë. Ky trimi që areston dhe mes ditës dhe bëte të fortin, apo jo, me presidentin e Partisë Lirisë. Thjesht është një ordiner, sepse meriton çdo tem pejorativ, po vetëm një ordiner mund jetë, vetëm një bedel i bandave, vetëm një bandit i cili vendos kapuçin në kokë për të rëmbyer presidentin Meta dhe të nesëmen veç kostumin për të emëruar drejtor policie. Këto janë skandalet apo mënyra se si funksionon sot narkopolicia totalisht e vënë në shërbim të narkoshtetit të Edi Ramës. Ja kjo fytyrë që ju shikon. Kjo fytyrë që u trimërua poshtë një maske në datën 21 tetor, duke shkelur ligjin, kushtetutën, duke kryer atë akt shumë të rëndë. Në qartë, po. Në shkelje të hapur të gjithë të drejtave të njerëzit, në shkelje të hapur të kushtetutës, të ligjit, të kodit procedurës penale. Tani, për zëdhën e treguar, për atë shërbim të fëlliqur politik që ky zotëria bëri në datën 21 tetor, Edi Rama po e shpërblen. Po e gradon drejtorin e policisë së Tiranës. Tani e kuptoni si funksionon policia e shtetit. Në fakt pam nivelin e domosdoshëm të servilosjes edhe me emërimin e Ilva Gjuzit si zëvendës ministre, po kam përshtypjen këtu jemi në territore pak të panjohura me futjen e duarve të policisë së shtetit dhe me garantimin e rendit të sigurisë. E vërtet, po ka vetëm 3 ose 4 kritere për të qënë për të marrë postet e larta në rilindje. Kriteri më i ulët është thjesht sa më debil. Okay. Sa më debil ti, sa më ignorant, sa më servil, aq më të sigurt të ke vendin administrat. Kriteri dytë është thjesht ajdut. Okay. Pra, sa më ajdut. Në qartë. Sa më rekorde kriminale të kesh me fondet publike, aq më shumë gradohesh në administrat. Dhe kriteri kryesor është inkriminimi. Pra kush është i lidhur me bandat, kush garanton votat për i lidhjen në përmet fuqisë të bandave, në përmet fuqisë të pare së pisët, aq më shumë, apo jo, përfiton qoftë duke e emëruar ministër, dhe ju besoj dini rekordet dhe gjithë shqiptarët e dinë se sa të forta kanë që lidhjet e pothuajse të gjithë ish ministrave të brendshëm me krimin organizuar, me trafikun ndërkombëtar të drogës, nuk ka qenë një ministër i brendshëm që nuk ka patur një lidhje, përveç Çuçit që ka patur një tjetër lloj lidhje me Edi Ramën, që e dinë gjithë shqiptarët. Po, mos të kalojmë nga kronika zezë te kronika rozë blushi. Po prandaj po them, domethënë, Çuçi plotson kriterin e tretë. Këta të tjerë plotsonin kriterin e parë. E kuptoj. Sepse të gjithë ministrat e brendshëm o kanë pas lidhje me trafikun ndërkombëtar të drogës, të gjithë pa përjashtim, ose me bandat. A do të vazhdoj përpjekja juaj për çmontimin le themi të aferës së arrestimit të asaj forme dhe të burgosjes së Ilir Metës? Jo do të vazhdoj, po vazhdon në mënyrën më shëmbullore të mundshme. Unë dje kam publikuar me foto këtë personazh ordiner
që sot pretendon është kandidati kryesor për drejtorinë e policisë. Do të zbardhim